për muzikën, për folklorin. Pra, jemi në një mjedis kretësisht të shkëlqyer, të ditur, të mençur, shumë profesional dhe e gjithë kjo ndodh këtu në këtë komoranin e vogël që në këto dynet po bëhet kaq i madh dhe kjo skenë me të vërtet është kaq e madhe, një sofër bujare mikpritëse e shqiptarëve e grupeve nga të gjitha viset, nga të gjitha trojet shqiptare. Ndjekim në vijim ansamblin që vjen nga Klina, është ansambli këngëve dhe valleve Jehona e Dukagjinit. Ata paraqiten me një program të drejtuar nga udhëheqësi artistik Daud Gashi. Së pari, Arjan Gashi vjen me këngën Shqipërinë e Dua. Më pas, Halit Gashi, Kosova e Adem Jasharit, është kënga që do interpretoj për ju. Dhe në Nëxhbedin Selmanaj vjen me këngën Dardani e Vjetër. Dhe në mbyllje të programit të ansamblit të këngëve dhe valleve Jehona e Dukagjinit të Klinës, do të kemi një kolazh me valle. Koreografe Vlora Gashi. Suksese! Shqipërinë e dua se jam shqiptar, Kosovën e dua se jam kosovar. Jetar jedhe, kohëm shkele, malim djek për më më dhenë, gjithmonë malim. Për Kosovë dhe për Shqipëri, gjithmonë mali do qitë. Për Kosovë dhe për Shqipëri, Shqipërinë e dua se jam shqiptar, Kosovën e dua se jam kosovar. Du får takke når jeg kan det, det får jeg smak.
Ta e ke qenë, si ta e